nuk e kom ditë çka është pite, flije, sena tjetër. Dashuria dhe trëndafil. Ishte interesant, se normalisht unë si gjermane atje përpara në Gjermani nuk e kom ditë çka është pite, flije, sena tjetër. Po prap tani di dhe i gëtoj më boj edhe vetë në shtëpi, edhe për mu, për mamën, për babën, edhe për shoqëri si vinë. Kështu që më pëlqen shumë. Nuk jetoj vetëm Shqip, po edhe në kuzhinë të unë vetëm senat Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe thotë tash i ambientuar dhe me pjesën e ushqimeve tradicionale. Fiks. Po me gjuhën, cila ishte ndoshta fjala e parë që e ke mësuar? Dashuria dhe trëndafil. Dashuria dhe trëndafil, mirë, dy fjalë bukura. Po edhe mu ka pëlqyer shumë edhe ishten shumë diçka e veçantë se kom ful avash kadaj edhe kom nis, akoma nuk jam atje ku kam qef me qenë me gjuhën shqipe në nivel më të mirë, po bëhet mirë, kadaj. Besoj që deri tani je për mrekulli. Përderisa po bisedojmë kaq lirë. Shumë faleminderit. Po kur ishte ndoshta ai momenti që e kuptua që shqiptarët nuk janë vetëm miqtë tu, po ka një lidhje tjetër shpirtërore mes teje dhe shqiptarëve. Kom kuptuar këto në Kosovë, se më kam prit shqiptarët shumë mirë, më duart hapur. Nuk e di si më përshkruaj këtë, si është një ndjenjë, është një dashuri, si është jashtëzakonshme shumë bukur, edhe nuk kam fjalë për këtë, se është shumë e veçantë dhe këtë senat i mora me veten edhe për mu nuk muj më harru, se kështu ashtu me vërtetën ka fillu gjithçka për mua. Tregove që dy fjalët e para që i ke mësuar në gjuhën shqipe kanë qenë dashuri dhe trëndafil. Pastaj si arrite deri në këtë pikë që sot komunikojmë lirshëm gjuhën shqipe? Fola me shoqet, fola me shokut, fola me pjesë antarët të familjes së tyre, gjithashtu edhe një rrugë, e thash vetë me veten, dush më shku edhe vetë në Kosovë, pa kërkan, vetë me provu, më ful gjuhën shqipe. E kështu që kadal, deri tani jam arrit në gjuhën. Të kanë ndihmu edhe në këtë pjesë, tregove që je mundu më ardhe edhe vetë me përforcu edhe këtë pjesën e gjuhës, kështu që po besoj që të kanë ndihmu edhe në këtë pjesë shqiptarët, apo jo? Po, si jo. Si për të thash, shqiptarët nëse je një pjesë i tyre, ose jam tani shqiptarë, i thamë edhe vetë, e i bojnë gjithçka, si shqiptarët i kanë zemër të hapur, edhe nëse i kthesh respekt shqiptarëve për shembull njerëzve këtu, pa më parasysh troje shqiptarëve, nuk foli vetëm për Kosovë ose Shqipërinë, e ki zemrat edhe dur të hapura. Kështu që më ka ndihmuar shumë edhe për gjuhën shqipe. Prej qyteteve, cili ka qenë qyteti i parë që e ke vizituar në Kosovë? Qyteti i parë ishte Prizren. Ju ka pëlqyer? Shumë. Si është lidhje e shqiptarisë. Më pëlqen shumë Prizreni, ka shumë senat antike dhe një histori shumë e veçantë. Gjithashtu edhe Rogov është shumë bukur. Me vërtetë, Peja, Rogov edhe ata janë qytete shumë bukur, më pëlqen shumë.